Në ankesat e qytetarëve për këto 6 muaj pranë Komisionerit për mbrojtjen nga diskriminimi janë bizotruese ankesat e personave me aftësi të kufizuara për shkak të gjendjes shëndetësore, sepse ata nuk përfitojnë trajtime shëndetësore dhe ilaçe. Shkak tjetër mes ankesave të shumta janë edhe pengesat e mëdha në shkollimin e fëmijëve me aftësi të kufizuara dhe deri tek pamundësia e këtij grupimi për të hyrë me rampa në institucione shtetërore dhe biznese private. Persona me aftësi të kufizuara na rezultojnë shumë të diskriminuar në shoqëri, pasi shikojmë të pamundur për përfitimin e shumë shërbimeve të ndryshme që do duhet i ofrohen. Ka një mori ligjesh dhe aktesh në ligjore që do duhet bëjnë të mundur këtë gjë, por shohim që pastaj materialisht persona me aftësi të kufizuar psojnë goxha pamundësi nga ana e shoqërisë dhe shtetit për të përfituar këto shërbime. Këto 6 muaj janë bërë deri tani 80 ankesa dhe janë marrë 70 vendime, një pjesë janë individuale dhe pjesa më e madhe vijnë nga grupime qytetarësh dhe shoqata të ndryshme. Kur janë në këtë formë, vendimet e komisionerit që konfirmojnë diskriminimin shkojnë në dobi të një grupi të madh qytetarësh dhe kategori të gjëra njerëzish. Ne kemi kohë që nxjerrim rekomandime, sepse shohim që brenda aftësisë kufizuar diskriminohet. Pra ka disa aftësi të kufizuara të cilat marrin përfitime nga shteti, aktualisht që po flasim, dhe ka disa aftësi të tjera të kufizuara, të cilat nuk marrin asnjë përfitim nga shteti ose nuk trajtohen fare si aftësi të kufizuar. Kjo vlen për shembull edhe për personat kujdestar. Ka persona kujdestar për disa aftësi të kufizuar që i njihen si kontribute shoqërore, dhe ka persona kujdestar për aftësi të tjera të kufizuara që nuk i njihen si kontribute shoqërore. Një tjetër grup ankesash lidhen me diskriminimin për shkak të bindjeve politike, i cili po vazhdon prej disa vjetësh si në institucionet qendrore të administratës, po ashtu dhe në pushtetin vendor, pas ndërimit të kryebashkiakëve në zgjedhjet e fundit vendore, thot zoti Gajda. Po janë të shumta, le të themi, mund të themi që këtë vit ka pasur 27 ankesa në lidhje me bindjen politike. Ndërkohë që viti i kaluar është mbyllur me rreth 50 ca ankesa në lidhje me bindjen politike. Një për shkak ajo që po vjen tek këtë vit është që një pjesë ankesave më shumë po shikojmë që vijnë nga pushteti vendor, për shkak edhe të zgjedhjeve vendore dhe të ndryshimeve, le të themi, titullarëve. Kështu që shikojmë që këtu ka një trend në rritje në pushtetin vendor të ankesave për bindje politike. Kuptohet që janë ankesa dhe jo të gjitha përfundojnë me vendime diskriminimi, sepse aty shikohet edhe që nuk ka ndonjë, por kemi vënë re që edhe në një pjesë të madhe numri i vendimeve diskriminimit lidhet me shkaqet për bindje politike. Pranë Komisionerit për mbrojtjen nga diskriminimi janë të pranishme në mënyrë të vazhdueshme ankesat për diskriminim racor që lidhen me komunitetet rome dhe egjiptiane në Shqipëri. Këto dy komunitete janë edhe më të varfra dhe më të diskriminuara në çështje të papunësisë, të nivelit të ulët të ushqimit, shkollimit dhe në tërësi të mos respektimit të drejtave njerëzore për ta. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.